këtë të shtunë në Drive Zone do të ndeshni. Marshall 10, cili numër? Në rubriken Autosport ju sjellim garën e cila u mbajt në Grashtic, se kush e theu rekordin e pistës e shumë çka tjetër do të ndeshni përmes rubrikës Autosport. Ndërsa në Autostory ju sjellim Diaspora Meeting 2022. Në Auto Review ju sjellim një veturë elektrike Volkswagen ID.4. Ndërkaq, në Automania vjen Grane Sherifi me BMW M3 Competition 2022. Kurse në rubriken Old School ju sjellim BMW E30 Raider. Në rubriken MotoZone ju sjellim CF Moto 625 Touring. Për këto e shumë materiale tjera të shtunën në ora 17 në Klan Kosova. Shihemi.